Deri në vitin 2025, borxhi publik duhet të ulet në kriterin e Maastrichtit, pra të ulet në 58.8%, borxhi i shtetit do të jetë deri në 53.7% të brutopredhimit vendor, pas së cilës ai do të stabilizohet dhe do të ulet në 51% në vitin 2025. Kjo parashihet me strategjinë e re të menaxhimit të borxhit publik, me të cilën përcaktohen kufit për shumën e tre niveleve të borxhit: ata të shtetit, borxhit të garantuar dhe borxhit publik total në 5 vite të ardhshme, si dhe për strukturën e borxhit në drejtim të menaxhimit të suksesshëm me të njëjtën gjë. Në strategjinë thuhet se për të mbajtur nivelin e borxhit publik brenda një kornize të qëndrueshme, pa cënuar qëndrueshmërinë fiskale, caktohet kufiri i borxhit publik total në periudhën afatmesme dhe afatgjate, i cili nuk duhet të kalojë nivelin e 60% të brutoprodhimit vendor. Dokumenti gjithashtu thekson se si rezultat i krizës ekonomike të shkaktuar nga COVID-19, në periudhën e krizës dhe pas krizës, mund të ketë devijime nga kufiri, siç është rasti me pothuajse të gjitha ekonomitë perëndimore që kanë arritur borxhin me më shumë se 10% pik, sidomos përmes masave të konsolidimit fiskal. Në vitin 2024 do të stabilizohet, kështu që në vitin 2025 do të jetë në limit. Nga Ministria e Financave kanë njoftuar se sipas strategjisë, lidhur me strukturën e borxhit, përcaktohen kufit për borxhin e shkruar në valutë të huaj, si dhe për shumën e borxhit të shkruar me një formë interesin fikse, sipas kriterit të parë. Për periudën 2021-2025, pragu minimal i borxhit në euro në portofolin e përgjithshëm të borxhit të qeverisë në valutë të huaj duhet të jetë 85%, ndërsa për sa i përket strukturës së normës së interesit, pragu minimal i borxhit me një normë interesi fikse duhet të jetë 60%. Strategjia vërejnë se në periudhën e ardhshme afatmesme shuma më të mëdha do të mbërin për ripagim, të tilla si 500 milion euro në 2021 për eurobon në lëshuar në 2014, 450 milion euro në 2023 për eurobon në lëshuar në 2016, si dhe 500 milion euro që do të sigurohen në 2025 në mënyrë që të rifinansoj eurobonin e lëshuar në vitin 2018. Strategjia synon gjithashtu të parandaloj që shumica detyrimeve financiare të mos maturohen me njëherë, duke siguruar maturimin e detyrimeve bazuar në borxh. Në periudhën 2021-2025, maturiteti mesatar i borxhit të qeverisë qëndron pritet të rritet nga 5.7 vjet në fund të vitit 2020 në 5.9 vjet në 2021 dhe më pas nga 2022 në 2025 do të ketë një rënje të lehtë si rezultat i amortizimit të kredive me kushte koncesionare, njoftuan nga Ministria e Financave. Qëllimi i kësaj strategjie është që të mbajë borxhin publik në një nivel të qëndrueshëm përmes menaxhimit të kujdesshëm. Ajo siguron financimin e nevojave të shtetit me koston më të ulët të mundshme, identifikimin, monitorimin dhe administrimin e rrezikut, të cilit i nënshtrohet portofoli i borxhit publik, dhe zhvillimin dhe mirëmbajtjen e një tregu të efektshëm financiar të brendshëm. Nga Ministria e Financave thonë se do të vazhdojnë të punojnë drejt optimizimit të portofolit të borxhit në mënyrë që të zvogëlojë rrezikun e rifinancimit, si dhe kursime shtesë nga interesi.